çfarë do të thotë, pra unë po e përkthej kështu pak më mirë, thotë çfarë do të thotë me të lind, nëse djali lind i bërë synet. Faktikisht kemi pyetur doktorët për këtë çështje, sepse nuk është specializimi ynë kjo pjesë, dhe thonë që nuk funksionon kështu siç besoj njerëzit. Pra mund tjetë diçka më ullët, po nuk është fix a e që ne i themi synetlik. Nuk është fix a e që ne i themi synetlik. Për këta arsye njerëzit, momenti që e shohin që është pak më ullët se sa e zakonshmja, apo e çunave, apo e djemve të zakonshëm, thonë ka lindur i bërë synet. E rëndësishme, këtë pjesë nuk e ndanë do të hoxha, po e ndanë kush mjeku besimtarë. Nëse mjeku besimtar thotë nuk ka nevojë për rrethprerje të re, për synetlik të ri, atëherë është okay. Nëse doktori thotë jo, duhet bërë, sepse edhe pse e ka më të vogël, nuk do të thotë që është i bërë synet, atëherë duhet bërë synet.